Mirë se vini në Shqipëria Live, mirë se vini në Top Channel, takohemi edhe ditën e sotme. Jemi në këtë të premte, me thënë të drejtën, një premte me shumë të ftohtë, me rreshje dëbore që kanë pushtuar sidomos pjesën në juglindore të vendit edhe veriu, kështu që ta shfrytëzojmë këtë transmetim, bëjmë pak thirrje për kujdes, mbi të gjitha për kujdes në mënyrën se si drejtoni automjetet. Ka patur 2 aksidente shumë të rënda gjatë ditës së djeshme, një familje është shuar nga Kosova, kështu që do donim t'ju bënim thirrje sa më shumë kujdes. Rrugët diku janë edhe me ngrica, me borë. Të paktën të respektojmë ato rregullat e qarkullimit që është detyra minimale besoj e çdo drejtuesi, por jo vetëm edhe për të siguruar familjen tonë, ashtu siç e përmendi dhe Erjona pak më parë, ngjarjet kanë qenë të rënda. Megjithatë, le të fokusohemi pak te çfarë do të mbajmë sot në program. Në pjesën e parë ne kujtuam ditën e djeshme, e kishim planifikuar ta bënim ditën e djeshme, por për shkak të ngjarjes së diskutimit të 120 familjeve të cilat kanë mbetur jashtë, nuk mundëm dot që të ndaleshim aty. Do të kemi mundësi të flasim për atë që është etiketuar si Skifteri i Londrës, sepse ka grabitur për 11 vjet në një prej lagjeve më të njohura të Britanisë dhe më të pasura të Londrës. Dhe ajo çfarë ngacmon është vendimi gjyqësor, një vendim gjyqësor që duket se është absurd, i komentuar edhe nga mediat ndërkombëtare si i tillë. 1 sterlin do të paguajë, 1 pound. 1 pound. Një njeri që dyshohet, sepse nuk është vërtetuar kurrë, që ka vjedhur 10 milion pound për gjatë kohës natyrisht të 11 vjet, këtij 11 vjeçari, pra vjedhje që ka kryer në 10 apo 100 shtëpi. Gjithsesi duhet thënë që ai vet ka pranuar dhe është dënuar me 14 vite burg vetëm për vjedhje në një shumë prej 500.000 pound. Kjo është shuma e vetme që për cilën ai është dënuar dhe e ka pranuar. Megjithatë ne do të kemi mundësinë që ta flasim sot me ata të cilët kanë qenë viktima të këtij personazhi, por ndërkohë nga ana tjetër edhe me kolegë. Do të ndalet Erjona në pjesën e parë më në detaj. Në pjesën e dytë do të flasim për një ngjarje ose një diskutim interesant. Do të kemi mundësinë që me panelin të flasim për një substancë që gjendet tek maskat e zeza, quhet anilin, dhe sigurisht që ka krijuar shqetësim kur vjen puna tek ata që e përdorin. Vërtet kanë mbërritur vaksinat, vërtet ka filluar vaksinimi në Shqipëri, por kjo s'do të thotë që nuk mbahet maska akoma, vazhdojmë ende që të jemi vigjilent, por kjo substancë është me sa duket e rrezikshme. Dhe do të pyesim ekspertët për të kuptuar pak më shumë fakt se ku është rreziku dhe nëse ose më saktë cilat maska duhet të skualifikojmë nga ato që mbajmë në përditshmërinë tonë. Do të kemi mundësi ta diskutojmë gjëra gjatë dhe në fund do të kemi një diskutim, jo debat. Nuk besoj që do të ketë debat, por mundet të shndrohet i tillë. Një diskutim i ngacmuar nga programi përputhen. Ju e dini ne të premten e kemi gjithmonë pak më të butë. Kryesisht nga aktualiteti, po përputhen tashmë është pjesë e juaja, e shtëpive tuaja, kështu që do të flasim a din të rinjt që të flirtojnë. Një pyetje, do ta diskutojmë po gjithashtu me panel dhe në pjesën e fundit do të kemi edhe rubrika të reja që do të vinë në ekranin e Top Channel, megjithatë mbetemi tek pjesa e parë. Mbetemi tek pjesa e parë. Historia që bëri buj në fakt, historia e një djali vlonjat, një 42 vjeçari vlonjat të quajtur Astrid Kapaj, bëri buj në fakt në Britaninë e Madhe dhe më pas edhe në Shqipëri. Ai u arrestua pasi akuzohej për vjedhjen e qindra shtëpive në zonën e Wimbledonit. Në fakt një ngjarje goxha e pazakontë dhe që bëri buj duke qenë se për më shumë se 10 vjet, gati 11 vjet, ai kishte shpëtuar forcave të policisë britanike. Me shumë kërkime dhe nuk arrinin dot ta zbulonin. Më në fund u zbulua dhe u arrestua. Jo vetëm, ne kemi trajtuar, e tham dhe ditën e djeshme është trajtuar edhe në Top Story një informacion më i detajuar, po ndoshta për ta kujtuar për të gjithë ata që nuk e kanë parë. Ndjekim materialin dhe më pas menjëherë do të kemi mundësinë të intervistojmë drejt për së drejti nga Londra gazetarin Stephen Wright i Daily Mail, i cili erdhi në Shqipëri në 2019 dhe investigoi dhe hetoi lidhur me këtë ngjarje, por edhe një prej viktimave të Astrid Kapaj. Menjëherë pas materialit. Astrid Kapaj është emër i njohur për drejtësinë angleze. I njohur si Skifteri i Londrës, ai u dënua me 14 vite burg në vitin 2019 për grabitje të shtëpive të vipave në zonën Wembley. Mendohet se shuma e vjedhur shkon në 10 milion pound për një periudhë kohore 11 vjeçare. Grabitçari i Londrës do të duhet të paguajë vetëm 1 pound mbrapsht. Ky është vendimi i gjykatës pasi nuk janë gjetur sende të grabitura apo para në bankë e asete në Shqipëri. Grabitësi shqiptar, me origjinë nga gjormi i Vlorës, babai i 2 fëmijëve, jetonte dhe kishte një biznes në Manchester dhe udhëtonte mbi 300 kilometra drejt Londrës për të kryer plaçkitje çdo natë. Policisë britanike ju deshën 10 vjet për ta kapur pasi ishte mjaft inteligjent.
Ndër të tjera, shqiptari ka vjedhur dhe shtëpit e ish legjendës së tenisit Boris Becker dhe ish futbollistit Nicolas Anelka, i cili në një rast tendoqi nga pas, por nuk arriti ta kapte. Lidhemi me njerë me Steven Wright, gazetarin, një nga prej gazetarëve më të mirë njohur në fakt të Daily Mail. Edhe përshëndesim, unë do ta përshëndes edhe në anglisht, ndërsa Brian Gega përkthyesi do të na mundësoj që ju natyrisht të gjithë përgjigjet e tij ti kuptoni në gjuhën shqipe. Steven, hello, welcome. Hello. Good morning from London. I'm going to make the question first in Albanian and then in English for you, because we are live broadcasting. Dua ta pyes Steven se si konsideron faktin që pikërisht është kërkuar që Astrid Kapaj të paguaj vetëm £1. Një njeri që dyshohet se nuk është vërtetuar kurrë, por që dyshohet që ka vjedhur pasuri apo para në vlerë £10 milion. So, Steven, I was wondering what is your comment about this CPS, this order for Astrid Kapaj to pay just £1. Apparently, for the authorities in London, he has no available assets, but I think this has sparked, let's say, outrage among the victims, his victims. But what is your opinion? You have investigated and followed his story into 2019, right? Yeah, I covered his court case. Çështjen e tij gjyqësore në 2019 në Londër. Unë erdha në Shqipëri për të investiguar. Nga kishte ardhur ai, pra gazeta e ime bëri një punë shumë të madhe mbi të. Dhe mendoj që për të përgjigjur pyetjes tuaj, është diçka shumë e vogël, £1 është diçka shumë e vogël, mund ta blesh vetëm një kafe me të. Edhe kjo duket se i ka përdorur një sasi të madhe parash që ka përdorur, që i ka vjedhur, dhe mendoj se ato parat ai ka fshehur shumë mirë dhe nuk i ka shpenzuar ato. Pra këtu ka plasur një skandal shumë i madh lidhur me këtë çështje, këtë vendim. Pra, mendon që ai ka fshehur këto para, se kjo ishte pyetja e dytë, në fakt që doja të i bëja Steven, që ku kanë shkuar këto para? So you think the money has been hidden? So I was going to ask you, where do you think the money went? Do you think they went in Albania? I mean, he sent some of the money in Albania, pra mendon se mund t'i ketë sjellë disa prej parave në Shqipëri, këtyre parave që presupozohet që ai ka vjedhur apo akuzohet që dhe është dënuar për këtë vjedhje? Dyshimi im është që ai ka bler pasuritë e patundshme në Shqipëri dhe autoritetet angleze nuk i kanë arritur t'i gjejnë ato, sepse ai ka fshehur në mënyrë të mirë. Thuhet që ai ishte i varur, kishte varësi ndaj bixhozi dhe i ka shpenzuar të gjithë paratë e tij nëpër kazino, por unë nuk e besoj këtë gjë. Ai vërtet është ka qenë një hajdut shumë i zoti, po mendoj gjithashtu që është një gënjeshtar shumë i mirë. Unë thjesht nuk mendoj që ai ka shpenzuar të gjitha paratë e tij dhe nuk ka asnjë aset. Pretendimet e tij, çfarë pretendohet në Britaninë e Madhe, se vlera e të gjithave gjërave që ka blerë mund të ka vlerën për disa milion pound, pra është një sasi shumë e madhe parash, dhe mendoj që ka një dyshim se autoritetet këtu kanë dështuar në përpjekjen e tyre për të gjetur se ku kanë shkuar paratë dhe për t'i kthyer paratë që mund të gjenë t'i kthejnë këto paratë viktimave, sepse janë një numër i konsiderueshëm viktimash. That's true. Jam thjesht kurioz në fakt nëse ka patur bashkëpunim autoriteti britanik me autoritetin shqiptar dhe kanë kërkuar ata informacione. I'm just curious, did the authorities in UK, did they collaborate with our authorities here in Albania? Steven? Steven? Yes, I'm listening. Yeah, okay. My colleague just... Okay. My colleague just did a question. I'm just asking, Steven, did the authorities in UK collaborate with our authorities here?
Mendoj që do të kenë bashkëpunuar. Policia Metropolitane nëpërmjet Interpolit mendoj që do të ketë bashkëpunuar me autoritetet shqiptare. Ato kanë punuar shumë afër me njëri tjetrin, ka qenë shumë pranë me njëri tjetrën në të shkuarën. Siç dini dhe ju, ka disa kriminalë të cilët janë kapur në Londër. Por unë nuk kam më shumë informacion të brendshme lidhje me këtë çështje, po ne thjesht duhet të spekulojmë mbi këtë gjë, mbi këtë bashkëpunim. Okej. Steven, mendon që vazhdon të mendosh pa të patur disa dyshime kur hetoje lidhur me rastin e Astrid Kapaj që nuk ka vepruar i vetëm, vazhdon ta dyshosh apo ta mendosh këtë gjë? When you investigated about this case, about the case of Astrid Kapaj, you suspected that he might not be alone in all this let's say, stealing the thefts that he has done over the years. Do you still think that? Well, I think it's just a considerable, he was a very prolific bird. Ai ishte një hajdut shumë i zoti. Ai hyri në shtëpitë. Duket sikur ai ka qenë i vetëm në punën e vet. Ai ka dhe nuk është se ka hyrë vetëm në shtëpinë e futbollistit të njohur Anelka, por edhe në tenistin Boris, shumë të famshëm. Ka hyrë në shtëpinë e shumë njerëzve të famshëm dhe të pasur. Okej. Kemi një shkëputje të vogël? Steven, just a sec. We have a disconnection and we can't hear you for the moment. Pra, nuk po e dëgjojmë për momentin. We're going to try again. Maybe you pressed something and we can't hear you right now. Po i them që nuk mund ta dëgjojmë në këto momente, duhet këtë shtypur diçka mbase, mos harrojmë jemi në lidhje Skype drejt për së drejti nga Londra dhe edhe ndodh kjo gjë. Gjithsesi Steven. Dhe jo me Muhamet Veliun. Dhe jo me Muhamet Veliun. Kolegun tonë që e përshëndesim. Nuk e di nëse vazhdojmë ta dëgjojmë Steven. Gjithsesi është interesante në fakt gazetari që është histori interesante dhe prandaj dhe mediat ndërkombëtare kanë ngacmuar ose kanë quajtur si absurd këtë vendim të gjykatës për një pound. Steven, do you hear us now? Can we try it? Oh, yeah, great. Okay, perfect. We can hear you too. Okay, po e dëgjojmë tani në këto momente. Yeah, you can go on, please. No, so I was just saying that pra, unë isha duke thënë se he carried out dozens and dozens. Ai bëri dhjetra vjedhje të persona të këshillistra shumë të fashëm si Boris Beckham, që është të shtëpia e futbollistit Anelka, që ka luajtur me Manchester City, ka qenë njerëz shumë të pasur. Edhe ai bënte vjedhjet në persona që jetoshin në Wimbledon, pra ishin në lagje shumë të pasur dhe dyshimi im është që ai duhet të ketë pas nevojë për ndihmë, për të bërë kërkime, për të gjetur adresat e personave të shenjestrave të tij. Po policia nuk ka prova që ai ka bashkëpunuar për të hyrë aty. Është mjaft e mundur që ai të ketë pasur ndihmë për të shitur ato gjërat që i kishte vjedhur, vepra të artit apo bizhuterit që kishte vjedhur. Është shumë e mundshme që ai të ketë pasur ndihmë për të shitur ato. Okay. Kam një pyetje të fundit për Steven dhe ta lejojmë të largohet. Steven, I have one last question. When he was sentenced 14 years in prison, many argued, not only his family members, but also even lawyers argued that this was a very big sentence for someone that, yes, he stole, but he never harmed anybody. Do you think if he tries to appeal this sentence, the fact that he hasn't returned any money will hamper his possibilities to shorten this sentence? Just let me translate in Albanian for the public. Pra, po e pyet Steven, fakti që ai është dënuar, pra Astrid Kapaj është dënuar me 14 vite burg. Një dënim duhet thënë që është argumentuar jo vetëm nga anëtarët e familjes së Astrid Kapaj, por edhe nga shumë ekspert, edhe avokat, si një dënim goxha i gjatë duhet thënë, ose i tepruar për faktin se vërtet Astrid Kapaj ka vjedhur me qindra, besohet me dhjetra. Ose janë vërtetuar një pjesë e vjedhjeve të tij, por nuk ka dëmtuar kur askënd.
pra fizikisht, dhe ky dënim është shumë më i lartë se sa ç'ndodh rëndom për dënimet me vjedhje. Nëse ai përpiqet të apelojë këtë vendim, a mund të pengohet kjo gjë nga fakti që nuk ka mundur do të rikthehet apo të gjendet asnjë para apo asnjë vlerë, asnjë prej sendeve që ai ka vjedhur që t'u rikthehet pra atyre që u janë vjedhur viktimave? Kjo është pyetja. Yes, Steven. So, two parts to that question. In relation Janë to dy the pjesë lidher sentence, me 40 këtë years is a very pyetje. long time. 14 vjet është një dënim shumë i madh. Ne themi që shtëpia e një anglezi është kështjella e tij dhe ai personi her pas here shkoi tek shtëpia e tyre dhe futi në rrezik sigurinë e tyre. Edhe u shumank dhe nuk arrit kapej për 10 vjet, mos më shumë. Pra, ligjet janë shtrënguar lidhur me vjedhjen dhe duke i bërë më të rënda dënimet lidhur me vjedhjet nga çka qenë më parë para disa 10 vitesh. Lidhur me apelimin e tij, nëse ka prova që ai nuk ka bashkëpunuar me autoritetet, ai nuk ka qenë i hapur për financat e tij, nëse ata dyshojnë se ai është duke gënjur apo njerëzit që kanë përfaqësuar atë nuk kanë qenë të hapur për asetet e tij, atëherë do të thojë që mundësitë e tij për t'i ulur dënimi është shumë i ulët. E kuptoj. Siç thamë që për fillimit 1 pound, kjo ishte shuma që ai duhet paguaj, një kafe nuk mund të blesh në Londër me atë shumë parash. Ndërkohë që janë vjedhur miliona pound nga njerëzit dhe ato mund të gjenë vetëm 1 pound, mund të marrin vetëm 1 pound. Pra mendoj që dënimi do të qëndrojë aq 14 vjet. E kuptoj. Steven, and just another question if you have the information about it. Do you think that the prosecution now has closed the case or they have any clue or any open point still there to search? Or any other fact. Just let me translate, please. Pra po e pyes nëse prokuroria e ka mbyllur çështjen përfundimisht apo ka ende diçka të hapur apo ka ende ndonjë informacion për të hetuar diçka. Yeah. Unë do të thoja që fakti që autoriteti, që prokuroria në Angli urdhëroi të paguajë vetëm 1 pound, kjo më tregon mua që investigimi financiar ka mbaruar. Sigurisht nëse vjen në dritë informacioni i ri, atëherë ato mund ta rihapin çështjen, por tani për tani duket që policia dhe autoritetet janë në fund të rrugës lidhur me investigimin e tij financiar. Okay. Thank you. Thank you very much. Thank you very much, Steven. We really appreciate you took a few minutes to answer our questions. Falenderojmë shumë Steven Wright nga Daily Mail që gjeti pak minuta, por do kemi një tjetër lidhje. Në fakt do të flasim me zonjën Flori Porter, e cila është një prej zonjave të vjedhura apo të grabitura, të vjedhura, shtëpia e cilës u vodh nga Astrid Kapaj. Ka denoncuar. Dhe ka denoncuar dhe do donim të dinim se cili është mendimi i saj lidhur me këtë vendim, pra që është kërkuar që Astrid Kapaj të paguajë vetëm 1 pound. Miss Flori, hello. Yeah, hello, good afternoon. Good afternoon. It's a pleasure to have you here in this live broadcasting with us. E falenderojmë zonjën që është në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Londra. I'm going to make a few questions, but first in Albanian and then in English. Do doja në fakt komentin e saj të parë. Një njeri që natyrisht është vjedhur dhe nga një njeri që pretendohet që ka marrë 10 milion pound në vlerë në gjithë këto vite, por që tashmë, sipas autoriteteve, detyrohet të kthejë mbrapsht vetëm 1 pound. I would like to know what's your comment on this let's say, a decision to make Astrid Kapaj repay just 1 pound, because according to the authorities in London, he has no available assets and he cannot repay. And just to remind you, he was accused of stealing 10 million of pounds, although he never admitted. He admitted only for 500,000. Yes, well, it's very disappointing. Është vërtet zgënjyese. We just don't know what assets he has. Ne nuk dim se çfarë asete ka. Police and CPS don't know what assets he has. Apo prokuroria dhe policia nuk di asetet e tij të vërteta. Ai thotë se nuk ka asnjë aset, ato nuk kanë qenë në gjendje për të gjetur ndonjë gjë, pra nuk është çudi që ka të pamundur të paguajë ndonjë shumë të caktuar. Dhe ti kthej mbrapsht paratë që ai ka vjedhur nga viktimat dhe është diçka shumë zgënjyese. Ne do të donim vërtet të dinim se çfarë ndodhi nga pas. And
I don't know if we will ever know. Dhe nuk e di nëse do të mësojmë vërtet se si është e vërteta. Miss Portes, I'm just curious. Jam kurioz, in fact. When you go back in time to, I don't know, the days when you thought that you got stolen, how do you remember? And how did you just find out? Pra po e pyes se si e mban mend kohën kur ajo është grabitur apo gjithë situatën? Well, when he was burglaring, everyone was on edge. I heard you mention earlier Unë gjova shpar që ju diskutua që ai nuk i bëri dëm askujt, nuk dëmtoi askënd. Ai nuk i bëri dëm fizik, por nga ana psikologjike ai dëmtoi shumë njerëz. Ne asnjëherë nuk dinim kur se shpinë e kujt do të hynte, kur rinte jashtë shtëpisë për të parë se çfarë po ndodhte. He featured in my closed circuit television pasat në kamerat e mia të shtëpisë, pra e dija që ai ishte jashtë shtëpisë time, kalonte shumë kohë jashtë shtëpisë time për të parë se çfarë po ndodhte. Dhe njerëzit mendonin për të gjatë gjithë kohës, siç tha dhe Steveni përpara, shtëpitë tona janë kështjella tona dhe aty ne duam të ndjejmë të sigurt, por asnjëherë nuk ndjejmë të sigurt kur zoti Kapa ishte i lirë dhe qarkullonte jashtë shtëpive tona. Miss Porter, where do you think the money went? Because it's kind of strange, to be honest, that was never found any trace of this money he has stolen, and it's a large amount of money. Po pyet zonjën Porter se ku mendon që shkuan paratë, është pak e çuditshme fakti që nuk ka asnjë gjurmë të gjithë kësaj sasie apo shumë të mëdha parash që Astrid Kapa i dyshohet se ka vjedhur. It is a huge amount of money. Është një shumë e madhe parash, keni të drejtë. I also attended all of the court proceedings. Unë gjithashtu i kam ndjekur të gjitha procedurat gjyqësore në fillim fare në shkallën e parë, kur arreston fillim, avokati i tij tha që ai kishte një varësi ndaj bigjozit dhe bashkëshortja e tij nuk e dinte këtë gjë. Nuk dinte asgjë për vjedhjeve të tij, por kjo çka e pazakonë sepse ai largohej për një ose më shumë se 2 ditë nga shtëpia. Pra, nëse ato para kanë shkuar në Shqipëri apo kanë shkuar në bigjoz, unë nuk mund të spekulojmë mbi këtë gjë. Po është thjesht fatkeqësi që nuk ka asgjë të mbetur. Edhe diçka tjetër, nuk e di, zonja Porter, në kohën kur kam qenë në Britaninë e Madhe, kishte edhe mikeshat e saj, shoqet e saj që gjithashtu shtëpitë të cilave u vodhën nga Astrid Kapa, nuk e di nëse e ka biseduar me to këto ditë pikërisht kur u dha ky lajm që ai duhet të paguajë një pound dhe çfarë kanë thënë ato. I was wondering if your friends, the one that whose houses were stolen by Astrid Kapa, if you talked in the last 2 days about this decision to make him repay just £1, what do they think? Are they also... What did they say? Yeah, upset with this kind of decision? I'm not so sure. I haven't spoken to anyone. Nuk kam folur me askënd për këtë vendim, sepse ne jemi në lockdown, jemi të mbyllur. Por nuk jam e sigurt që njerëzit e din këtë gjë, ose kanë informacion për këtë gjë, askush nuk më ka pyetur deri më tani për vendimin. Pra, është diçka shumë e qetë deri më tani lidhur me këtë çështje, nuk ka shumë zhurmë për të. Po mendoj që do të zgënjehen kur ta marrin vesh, por nuk do të çuditen. Okay, when we first talked to Steven, he said that maybe it was thought that he was not alone. Maybe there is a team behind Astrid Kapa. It's not only him. Have you seen something on your cameras, or I don't know if you have any information that you have seen only him on the cameras, or even anyone, somebody else? Po e pyes zonjën, just let me translate. Po e pyes nëse ka parë në kamerat e saj të sigurisë, sepse po diskutonim me Steven në fillim nëse mendohet që ai ka qenë një grup nga pas, pra nuk ka qenë i vetëm. Nëse ka patur apo jo dikë tjetër që mund ta ketë parë zonja Portas. Ja. I am absolutely sure he was on his own. Unë jam e sigurt që ai ishte i vetëm, ai kaloi vite duke investiguar zonën. Mendoj që prej 2004-2005 ai ka qenë në këtë zonë duke ecur, duke parë se si është situata. Policia asnjëherë nuk pati prova që ka qenë ndonjë person tjetër i përfshirë. Nëse ka punuar për dikë tjetër, apo nëse i kishe borxh para dikujt tjetri, nëse kishe borxhe nga bigjozi, ekzistojnë dhe këto mundësitë.
I truly believe that. Por unë të vërtet besoj që në rrugët e Wimbledon në shtëpi tona ai punon të i vetëm. E kuptoj. Miss Porter, nuk na ngelet vetëm se zonja Porter që ta falenderojmë natyrisht edhe për gjithë komentin e saj. We really appreciate your comments and this connection with our program. And the last question, Miss Porter. I don't know if you have been in Albania before or have you ever traveled here? I have not. I would love You have to. not. Do të doja shumë të vija, kam gjorgje shumë, një vend shumë i bukur. Oh, believe me, it's a really beautiful place. We would welcome you and let's just say that Albania is not represented by that guy. Në fakt unë kam pyetur zonjën Porter, nuk është ndikuar fare. Just to emphasize what you told me in London, that this story of Astrid Kapaj has not undermined your opinion about Albanians and Albania, right? Pra, nuk I ka ndikuar as pak opinionit të saj për Shqipërinë dhe shqiptarët. Thank you. Thank you very much. Falenderojmë shumë zonjën Porter edhe për këtë lidhje. Ndoshta edhe për ta përfshirë pyetjen e fundit se u përfshim në bashkëbisedimin në anglisht. Nëse është ndikuar dhe në fakt u kujtova që në intervistën që pati dhënë për Top Story ajo tha që nuk më ndikon as pak opinionin, pra kjo histori me Astrid Kapaj nuk më ndikon as pak opinionin tim që kam për shqiptarët dhe për Shqipërinë. Madje shoqja e ngushtë e djalit të saj ishte shqiptare dhe do të vinte brenda pak ditësh do të qëndronte në shtëpinë e saj. Absolutisht. Gjithsesi është një histori intriguese padyshim, një burr, një djalë domethënë I ikur shumë herët në Britaninë e Madhe që në vitet 90, kam përshtypjen pak pas luftës së Kosovës, krijon një jetë atje gati të dyfisht dhe të pabesueshme. Mos e gjykuar shumë atë nga intervista. Megjithatë, një personazh që sigurisht ngacmon, historia e tij është ngacmuese, është interesante, po sigurisht dhe vendimi. Mos ta harrojmë asnjëherë, ne ndoshta priremi që të shohim këto vendime gjyqësore. Dhe pyetja më e madhe se ku shkuan paratë, se po flasim për shumë shumë të mëdha. Këtë duan ta dinë të gjithë. Po pra, këtë duan ta dinë të gjithë. Gjithsesi ne duhet shkojmë tani në publicitet, rikthehemi pas pak me disa këshilla besoj shumë të mira për të kuptuar se cilat janë ato maska që në fakt mund të na dëmtojnë shëndetin për shkak të një substance që përmbajnë. Bëhet fjalë për maskat e zeza, do ta kuptojmë më saktë pas pak.